Pse është për te e domos, pse është për te e domosdoshmës ngritja jon intelektuale. Puna jon me gjeneratat që ti ngritim intelektualisht ashtu si duhet, të prodhojmë intelektual të vërtet. Për disa arsye, e para, koha jon është një kohë e cila karakterizohet me ndryshime dhe impakte të shpejta. Po, e vërtet. Do ndryshimet, do të thonë karakteristikat e kohës ku ne jetojmë, prodhojnë ndryshime të shumta. Të shpejta, po. Dhe këto ndryshime dhe këto impakte kanë ndikim të drejtë për drejtë në kohën tonë. Prandaj, një edukim i mirëfillt intelektual ty ta jep mundësinë dhe komoditetin ti mu përgjigj dhe mu ditë gjithmonë mu gjetë në çfarë do lloj ndryshimi që ty të ofrohet. Edhe ndikimet, cilat do ndikimet qofshin? Qofshin ato ndikimet të brendshme apo të jashtme, se ne jetojmë kohën e globalizmit. Tani më është e pamundshme ti, më thon unë nuk ndikohem prej kësaj kulture, prej këtij mentaliteti, do të për shkak se bota është bën një fshat. Kjo është arsyeja e parë. Arsyeja e dytë. Pse është më shumë se domosdoshme të edukohemi në mënyrën më superiore në aspektin intelektual. Për arsye se ne muslimanët, çdo herë vetëm po i përjashtojmë, po përjashtojmë 100 vitin e fundit. Po flas tash në kuptimin global si ummet. Muslimanët çdo herë kanë qenë bartës të kulturës dhe civilizimeve botërore. Do kjo është arsyeja e dytë. Do të thotë nuk guxojnë muslimanët të jenë ajo pjesa ignorante e botës. Muslimanët nuk duhet të lejojnë dhe nuk duhet asnjëherë të pajtohen që ata të jetojnë në degadencë dhe në fatalitet. Asnjëherë dhe kur. Do të thotë gjatë krejt historisë, po. Nga ato gjeneratat e para të arta që janë edukuar nga pedagogu më shëmbullor Muhamedi alayhissalam, kur ata kanë filluar me qenë bartës edhe shpërndarës të kulturës, civilizimit dhe qytetërimeve. Ne aty kemi vendin. Ne atë rol duhet ta luajmë. Ne ato duhet t'i afrojmë botës. Dhe pa një edukim të mirë fillt intelektual, ti s'mundesh me bëu dot këtë. Nuk bëhet, domethënë, nëse ne kemi analfabetizëm, nëse ne kemi degadencë, nëse ignoranca ka zonë pjesë në vendin tonë, në shoqëritë tona, në hapësirën tonë, atë është shumë problem. Arsyeja e tretë, ka shumë arsye po e përmendim. Kjo koha jon që po e përsëriti për të satën herë, edukimi mirëfillt intelektual është më së domosdoshëm në kohën tonë. Kjo koha jon ka prodhu probleme të jashtëzakonshme, madje probleme të koplavitura, probleme të shumë të vështira. Dhe nëse ti para prakisht nuk je në gjendje me i kuptu këto probleme, atëherë ti si do të ofrosh zgjidhje dhe alternativa kashi këtyre problemeve? Ti parimisht nuk je në gjendje me i kuptu këto problematika. E lërë më ti me ofru alternativa dhe zgjidhje për balë këtyre probleme.